shkruan Artur Ajazi. Kryedemokrati Lulzim Basha konfirmoi se do të propozojë në kuvend veting për politikanët, i cili ka për qëllim goditjen e politikanëve të cilët janë të lidhur me kriminalët dhe pastrojnë paratë ndërmjet tyre. Pjesa më e rëndësishme e vetingut, zoti Basha thot se është futja e filtrit antimafia që do të shërbejë për të konstatuar burimin e parave të politikanëve. Sipas tij, në momentin që konfirmohet se politikani ka lidhje me krimin e organizuar ose pasuria e tij nuk justifikohet, atëherë i hiqet mandati dhe drejta për të rikandiduar sërish. Duket se deri këtu gjithçka është okay, por këtë propozim në legjislatë Kurën e kaluar e ka bërë një prej deputetëve të mazhorancës dhe aso kohë ishte Sali Berisha, por edhe zërat të tjerë pas ti, që ishin mosbesues pasi do të manipulonte Edi Rama procesin. Ndërkohë nuk dihet përse Lulzim Basha pikërisht tani kujtohet për vetingu në politik. Sa i sinqert është propozimi i tij, e ka menduar vallë se në rast se nis vetingu në politik në partinë e tij mbeten vetëm prurjet e reja dhe askush tjetër. Propozimin e tij Lulzimi ka vendosur ta bëjë si balanc ndaj akuzave të Sali Berishës për t'i treguar atij se ja opozita punon dhe lufton dhe nuk merret me foltore. Ndërkohë kryetari de jure i demokratëve di fare mirë se një veting apo qilizëm në politik do t'i nxirrte ujin e zi Partisë Demokratike duke nisur nga Berisha, Basha, Noka dhe shpura e pasuruar në miliona euro gjatë pushtetit të tyre. Askush nga garda e vjetër e PD-s nuk mund të justifikoj vilat, palatet, makinat 150.000 euroshe, depozitat bankare brenda dhe jashtë vendit apo edhe banesat e blera në kryeqytetet e Evropës me rroga dhe shpërblime. Një veting në politik do të ishte një mrekulli dhe do të nxirrte jashtësaj shtresën më të korruptuar të vendit, natyrisht duke i përballur ata edhe me sanksione ligjore. Gjithë paraja e PIS-ut është sot në duart e politikanëve në xhepat e tyre, ndërkohë që ka shqiptar që vuajnë për të përballuar shpenzimet mujore. Bëre mirë që kishe kurajon të formulojë një propozim për vetingun në politik, zoti Basha, por që të arrijet kjo nuk mjafton vetëm fjala, por edhe vepra. Me vetingun në politik nuk mund të justifikosh dhe kamuflosh luftën e brendshme në PD. As nuk mund të besosh se mund të fshehesh pas gaxhojt pasurinë pamerituar. Më shumë se kur ndonjëherë politika shqiptare ka nevojë urgjente për veting në gjithë perimetrin e saj. Ai proces që natyrisht në rast se gjen dakordsi me spalve në parlament do të monitorohet nga SBA-ja, do të spastrojë një herë mirë klasën politike nga të korruptuarit dhe ata që fatin e tyre në 30 vjet nuk e lidhen me fatin e vendit dhe shqiptar, por me mandatin dhe xhepin. Vetingu në politikën shqiptare duket se ka marrë okay edhe nga Komisioni i Venecias, gjë e cila e bën më të lehtë miratimin e tij në parlament. Ndoshta do të duhet vullneti dhe angazhimi pozitiv, jo vetëm nga mazhoranca e cila ka qenë dakord qysh në 2018-ën, por pikë së pari nga propozuesit e sotëm të opozitës për t'i treguar shqiptarëve se e kanë seriozisht luftën ndaj korrupsionit edhe në politik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.